më pyeta, ok, po a kohuja, vjen do njëherë për të bërë inspektime? Dhe i më ka të reguar se si funksionante. Ka pasur rasti që ka ardhur për të parë se çfarë ndodhë, më ka ato kontrolet rutinë që i kanë me protokolle. Ndërkohë tha, vinte AKU-ja, sigurisht duke që jashtë ishin inspektorët, ne punojësve na thuaj që produktet e skaduara, salami, ose mishi që ishe pak me ngjyrë të zezë, i futeshin në fugonat e shpërndarjes dhe thonin që basi e vendosin mishin aty, parkoj pak më poshtë fugonin. Dhe sigurisht, kur vinin inspektorët, nuk mund të hapin fugonët të akondrollojnë, sepse pretendojnë që fugonët janë boshë dhe do nxjerrin mallin në treg. Por, që inspektorët mos të shikonin këto produkte të skaduara, që ndronin në furgon, kur inspektorët iknin, vendoseshin në prodhim.